Trupi gjykues nuk shikon asnjë arsye për të shtyrë mbylljen e paraqitjes së provave nga ZPS-ja dhe konstaton se kjo nuk është në interes të zhvillimit eficient të procedurave. Kjo nuk cënon vendimarrjen e trupit gjykues për kërkesën e ardhshme për leje për apelim, në qoftë se kjo do të miratohet edhe në qoftë se gjykata e apelit do të tërësoj vendimin, atëherë do të vendosim se si të vijojmë më tej. Kështu që përjedhoi kërkesa e mbrojtjes kundërshtohet. Pasi ka marrë parasysh parashtrimet e palëve, duke marrë parasysh faktin që salla e gjyqit nuk është e disponueshme të njëjtën dhe të premten, trupi gjykues vendos që të shtyjë kundër pyetjen e dëshmitarit 04826 deri javën që vjen. Ne kemi marrë konfirmim se kemi përkthyes të disponueshëm për datën 3 korrik. Dhe kjo do të thotë që do të vazhdojmë me marrjen e pyetjes të dëshmitarit nga mbrojtja të hënën. Gjithashtu, për të siguruar kryerjen efikase dhe të shpejtë të procesit gjyqësor, trupi gjykues i bën thirrje mbrojtjes që të sigurohet që të jetë një pozitë të tillë që të ketë të disponueshëm ekspertët e vet gjatë gjithë javës që vjen. Dhe të ketë të disponueshëm ekspertët për dy dëshmitarët ekspertë.